E qartë, mirë, zëtë shalja për ta mbyllur, me ndoni se ndërkombëtare në bërgjithë saj situatet kryuar në veri të Kosovës dhe këto tensionet kryuar, por ashtu edhe dhunat e gazetarve, por edhe pjestarve të këforit dhe policisë të arestuar, ka përkëdhelur më shumë Serbinë se sa Kosovën? O mendoj që jo, sepse faktori ndërkombëtar është i qartë dhe i prirëca për këtë pozicionimit të sanë në këtë mes, sepse në njëre në anë ka një mandat përfasusi ndërkombëtar po të zbatuar, mandatën është se pas një 2-4-4 garantimin dhe siguria e sovranitetit dhe integritetit territorial. Në anën tjetër, Kosova ka obligimet të saj sa për këtë strisë autoritetit të saj si pas konstitutës. Para serbe gjithashtu duhet të ndërhiqet si pas asaj nga mbështetja dhe suportimi i strukturave kriminale në pjesën veriore dhe atyre shtetërore. Pra, bashkësia ndërkombëtare është prirë sa për këtë në raport me sankcion në drejtim të dyja palët. Sankcionet do të jenë permanente në rase në të kemi rikthim të tensioneve në dhe përshkallëzim të situatës në teren dhe në qoftë se njëra apo palët tjetër provokon situatët të tjera, me pastaj nuk është lagë mendë si Serbisë pa mundësuar avancimi së për të integruar në BE, rikthimi i regjimit të vizave për qytetarët serbë në anën tjetër Kosovës, të marrë masa dhe sulmë drejtpërdrejt në drejtimin e programit të caktuar financiar të mbështetur nga formacionet e ndryshme politike në Bruksel. Në anën tjetër mund të kemi edhe një prolongim të vizave si proces të cilë planifikohet të fillohet në janar të 2024. Pra shumë modele, shumë masa mund të ndërmirë, por çdo gjë do të varet nga situatës që të zhvillohet brenda muajt korekt, sepse mund të ketë incidentet të voga, po asëse incidentet të mund të determinojnë procesit të taktura politike, sepse të një më rukëtim, apo këthim braba se për këtë pozicionimit të faktorit të rëkëmtojnë në raport me Kosovën dhe Serbinë nuk do të ndonë.